Vizitat e tij tashmë janë bërë të zakonshme në Kosovë. Një të tillë emisar i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak e pati edhe gjatë së martës. Diplomati slovak fillimisht i shkoi në zyrë presidentes Vjosa Osmani. Pas një ore Lajçak doli nga aty pa treguar se çfarë është biseduar. Megjithatë, detaje dhanë nga presidenca e shtetit. Ata thanë se dyshja bisedoi për të kalimin e sfidave aktuale politike dhe atyre të sigurisë. Më pas Lajçak shkoi për vizitë edhe te kryeministri Albin Kurti. Plot 2 orë e gjysëm zgjati muhabeti me syre. Pas takimit, Lajçak u shpreh se ka marrë mirë kuptim nga liderët e Kosovës që të ecet përpara në 3 pikat e kërkuara nga BE-ja. Yes, today... Ka mirë kuptim në nevojën për të ecur para në 3 pika që janë paraqitur nga BE-ja. Shtensionim, zgjedhje të reja dhe kthim në normalizim. Ende duhet të vazhdojmë diskutimet për hapat konkret që duhet të merren. Ai ka prezantuar pikpamjet e tij, unë të mijat. Takimi i gjatë, por shumë i rëndësishëm për të kuptuar pozitat e njëri tjetrit më mirë, por jemi pajtuar të vazhdojmë. I pyetur për sankcione ndaj Kosovës, Lajçak tha se nuk do t'i komentoj. Megjithatë, ai shtoi se nëse Serbia nuk vepron në raport me kërkesat e BE-s, atëherë do të ketë sankcione edhe për ta. BE-ja ka bërë të qartë se ka sankcione të gatshme edhe për Serbinë. Do të zbatojë nëse kuptohet se Serbia s'po vepron, do të zbatojë nëse kuptohet se Serbia s'po vepron me kërkesat e BE-s. Është vendimi i shteteve anëtare. Dëshira ime është të mos kemi sankcione e të kemi dy palë në Bruksel e të negociojmë si të zbatojmë marrëveshjet. Lajçak ka treguar se të mërkurën do të udhtoj edhe në Beograd.